Shkojmë tani drejt për së drejti për të ndjekur deklaratën e profesuesit drejtorit të gatishmërisë dhe përgjegjës ndaj emergjencave civile, zotit Robert Hysenllari. Janë angazhuar 20 gatishmërisë si dhe helikopteri Kuger i Ministrisë Mbrojtjes. Aktualisht janë aktive vatrat në fshatin Gjysulkan, Bashkia Tiranë, Kuger Emisjar, në masiv në zonën fillore të këtij fshati i cili rrezikoi dhe banesat. Janë angazhuar në shuarjen e vatrave forcat e bashkisë Tiranë të mbështetura nga forcat e matosura dhe banorët e zonës. Vijonin të jenë aktive zjarrin në vendet e quajtura Pjeshk e Bregut, fshati Ura e Shtrenjtë dhe fshati Vilës, njësia administrative Postrip, bashkia Shkodër. Janë angazhuar për shuarjen e këtyre vatrave forcat zjarfikse, 60 efektiv forcat e matosura dhe banorët e zonës. Në vendin e quajtur Mali Tolës në fshatin Lam i Mat, bashkia Mat, vijon puna për izolimin dhe shuarjen e zjarrit. Janë angazhuar forcat në nivel vendor, punojës shërbimit pyjor dhe 30 efektiv forcat amatosura. Bashkia Durrës, në fshatin Shetaj, ka vijuar puna për izolimin e vatrave dhe zjarrit, operacioni është në vazhdim. Në fshatin Zez, bashkia Kruj, është punuar për izolimin dhe shuarjen e zjarrit të rënë mbrëmje e djeshme në një sipërfaqe me shkure dhe ferra ku janë rrezikuar dhe banesat. Janë aktivizuar forcat zjarfikse të bashkisë Kruj, bashkisë Kamës, bashkisë Tiranë dhe bashkisë Borë, të mbështetur me dy automjete zjarfikse nga të forcat armatosura. Operacioni është në vijim. Në fshatin Mal Bardh, bashkia Kurbin, për vënien në kontroll dhe shuarjen e zjarrit janë aktivizuar forcat zjarfikse, forcat nga pushteti vendor, 50 efektiv të forcat armatosura të mbështetur nga helikopteri i forcat armatosura. Operacioni ka vijuar në orët e para të mëngjesit. Në fshatin Shpërdhes, bashkia Mikdit, në arkun kohor, prej një ore gjatë ditës së djeshme janë aktivizuar 10 vatra zjarri, duke filluar nga fshati Shpërdhes në drejtim të fshatit Bukmir. Zjarri ka përfshirë sipërfaqe me vreshta dhe fill dris. Janë aktivizuar forcat zjarfikse të bashkisë Mirdit, të bashkisë Lezhë dhe të mbështetura me 4 automjete zjarfikse të forcat e matosura, forcat kuqetit vendor, si dhe të mbështetur nga ai me helikopterin e forcat e matosura. U arrit të mbrohet fshati Shpërdhes. Zjarri konsiderohet qëllimshëm. Banorët kanë bërë denoncim pranë komisarit të policisë të bashkisë Mirdit. Operacioni është në vijim. Në fshatin Kusar, bashkia Elbasan, ka në zjarri një sipërfaqe kodre me ujishte. Janë aktivizuar për vënien në kontroll të zjarrit forcat zjarfikse të bashkisë Elbasan, të bashkisë Peqin, bashkisë Serrik, bashkisë Belsh, forcat nga pushtetet vendor dhe vullnetar. Operacioni vijon me mbështetjen dhe të 30 efektive të forcave të armatosura për shurin përfundimtar të tij. Ju bëjmë thirrje qytetarëve të denoncojnë pranë strukturave të policisë së shtetit çdo rast të dyshuar për zjarrvënie të qëllimshme, si dhe të tregojnë kujdes të shtuar në këto ditë me temperaturat larta në përdorimin e mjeteve ndezëse dhe çdo aktivitet tjetër që lidhet me zjarret. Kujtojmë se zjarrvënia qëllimshme dënohet sipas ligjit. Të gjithë forcat dhe kapacitetet e sistemit të mbrojtjes civile janë gatishme të plot për përgjigje ndaj situatave të shkaktuara nga zjarrit dhe çdo lloj emergjence tjetër. Kështu deklaratën e zotit Robert Hysenllari për situatën e zjarreve në të gjithë vendin, ndërkohë jemi në pritje të zotit Berisha drejtpërdrejtë.